Gjen biletë lotarie prej 100.000 dollarësh teksa pastronte kamionin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Douglas Herbert nga Virginia e Shbas tha se po pastronte kamionin e tij kur hasi në një biletë përballë dhe vendosi t'i kontrollonte numrat. Më pas e kuptoi se ajo vlente 100.000 dollar. Fërkova kokën. Më duhej të sigurohesha, kujton Herbert. Bileta e bler nga çukbys në New Market Road në Henrico, përputhej me 4 topa të bardhë dhe numrin përballë. Herbert filloi për opsionin Power Play, I cili dyfishoi atë që do të kishte qenë një çmim prej 50.000 dollarësh në 100.000 dollar.